ja do të ketë dëmë shpërbime për banorës, u paneta, se tokat e të cilve u përmbytën për shkak të rreshjeve të ditëve të fundit dhe të dyti në të ndejoni, gjatë javës kaluar ju keni zhvilluar në shkendit dy vizita, të pari në Turqi, më pas në Greqi. A jeni ju, zotë Rama, negociatori i konfliktit turko grek dhe a do të ketë një vizitë dhe një takim të dy ministrave të jashtëm grek dhe turk në Tiranë? Faleminderit. Për pyetjen e dytë s'kam asnjë koment. Për pyetjen e parë, sigurisht që sipas ligjit, por siç e pat, numri i banesave që rezultojnë dëmtuar është krejt minimal. Ju takon bashkive të bëjnë vlerësimet dhe ne do bëjmë ato që na takon. Nuk ka si problem, ndërkohë që ka dhe një element tjetër që në zonën e Obotit, ku është vetëm një pikë ku ka pasur problematik për transportin për baktit në aspektin e ushqimit, është garantuar ushqimi nga Ministria e Bujqësisë. Dhe i është kaluar me një herë të gjithë fermerëve për të ushqyer baktit për 10 ditë. Pra, për sa i përket tokave edhe herë tjetër, pjesa më e madhe e tokave të përmbytura këtë herë janë jo produktive. Kështu që nuk ka dëme, domethënë, të konsiderueshme, por çdo dëm që ligjërisht duhet të kompensuar, patjetër do kompensohet. Ne kemi kompensuar dëmet edhe të përmbytjeve që u bën përpara, edhe dëmet e përmbytjeve 2010-s i kemi paguar ne, sa për dini.